Asociacioni mund të gjeneroj përçarje dhe pak kënaqësi ndërmjet komuniteteve etnike, veçanërisht aty ku pakica serbe është e favorizuar me institucionet veçanta dhe financim të shtuar qeveritar dhe të huaj. Mund të parashtrohen dhe skenar të besueshëm ku autoritetet komunale me urdhër të Beogradit provokojnë konfrontime dhe pretendojnë se Prishtina nuk po i përmbush obligimet e saj. Washingtoni dhe Bruxelli po ndezin një tjetër fitil balkanik, duke ushtruar presion mbi Prishtinën për të krijuar një asociacion të komunave me shumicë serbe. Edhe pse i thtarët e asociacionit pretendojnë se ajo nuk do të cënoj kushtetutën e Kosovës dhe as nuk do të kërcënoj pavarësinë e saj dhe institucionet demokratike, në praktikë ajo mund të ketë pasoja serioze negative, si në vend ashtu dhe në rajon. Çdo marrëveshje e bazuar kryesisht në përkatësinë etnike, në të cilën shteti fqinj nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, është një recetë për konflikt. Komunat ekzistuese me shumicë serbe tani ofrojnë pakicës përfaqësim lokal, të drejtën për të emëruar policë, arsimim në gjuhën serbe dhe shumë përfitime të tjera. Në të njëjtë kohë, Beogradi minon integritetin e Kosovës përmes institucioneve të saj paralele në veri të vendit dhe ndryn drejt për drejt në politikën e Kosovës, duke kontrolluar listën serbe, partinë që ka kompetenca jo proporcionale në parlament dhe ministrat e garantuar në qeveri. Subvencioni është gjithashtu i dukshëm në rrjetet kriminale ndërkufitare, dezinformimin mediatik dhe lehtësimin e depërtimit rus. Nisur nga ky kontekst, asociacioni do të ofronde një mundësi më të thellë dhe më të gjerë për të minuar shtetësinë e Kosovës. Propozimet e paraqitura në Prishtinë nga qeveria e SBA-s dhe të artuara dukshëm nga burokratët francez dhe gjerman kanë të paktën tre dobësi themelore. Së pari, atyre u mungojnë garancitë e besueshme se institucionet e reja të asociacionit nuk do të infiltrohen dhe dominohen nga agjente apo aktivistë të dërguar apo të rekrutuar nga Serbia. Së dyti, nuk ka asnjë mekanizëm të parapar që qeveria e Kosovës të pezulloj apo shpërndaj asociacionin nëse liderit e saj shkelin kushtetutën përmes diskriminimit etnik, ndarjes apo konfliktit në nivel komunal. Ndikimi jashtëm i asociacionit në Kosovë mund të jetë edhe më shpërthyes, duke fuqizuar Beogradin që të ndryjë në politikën e fqinjve të tij dhe duke stimuluar nismat separatiste në mbar rajonin. Udhëheqësit shqiptar do të argumentojnë se shoqata të ngjashme për komunitetet e tyre etnike duhet krijojnë në luginën e Preshevës në Serbi, në veri perëndim të Maqedonisë Veriut dhe në Malin e Zi Jugor. Boshnjakët mund të kërkojnë marrëveshje të krahasueshme në rajonin e Sandžakut të Serbisë dhe Malit të Zi. Ungarezët në Vojvodinë nuk ka gjasa të mbeten më njanë, së bashku me grupet e tjera kombëtare në provincë. Popullësia serbe në Malë të Zi mund të kërkojë shoqata të dallueshme në pjesë të vendit, ku ata formojnë shumicë, gjë që do të cënojë seriozisht pavarësinë e Malit të Zi. Dhe eksperimenti etnik ndërkomunal në Kosovë do të rikthehet negativisht në Bosnjë e Hercegovinë, duke inkurajuar kroatët që të shtynë për një entitet veçantë dhe duke inkurajuar gjithashtu objektivat separatiste të entitetit ekzistues serb. Nëse Prishtina do të pranojë ndonjë asociacion komunal, atëherë duhet miratojnë së paku tri politikat e njëkohshme për të ndihmuar në mbrojtjen e Kosovës nga destabiliteti. Së pari, Serbia duhet ndërmarrë hapa konkret në pranimin e pavarësisë Kosovës. Së dyti, procesi antarësimit Kosovës në NATO duhet të përshpejtohet ndjeshë me një plan veprimi për antarësim, ose ndonjë marrëveshje të ngjashme që Prishtina të përmbush kushtet për antarësim. Dhe së treti, përmbysja Rusisë ndaj rajonit Ballkanit Perëndimor duhet luftohet në mënyrë gjithëpërfshirëse dhe sistematike në të gjitha fushat, informative, ekonomike, të sigurisë, sociale, fetare dhe kulturore. Pa lëvizje të tilla vendimtare, Ballkani do të digjet gjithnjë më shpejt.